Dermatologët japin alarmin për rritjen e rasteve të numrit të personave të prekur nga kanceri i lëkurës. Vetëm gjatë vitit 2011 në klinikën dermatologjike pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, janë paraqitur 45 raste me melanoma, formë vdekjeprurëse e kancerit të lëkurës. Dermatologët thonë se kanceri i lëkurës mund të parandalohet me një kujdes më të shtuar për mbrojtjen e lëkurës. Mund të them që në 2011 në qendrën spitalore universitare, përmbledhur klinikën e dermatologjisë dhe venerologjisë dhe onkologjikun, janë numëruar 45 raste melanom, por mendoj dhe shpreh bindjen që ka më shumë, sepse ka persona që vizitohen në shërbim ambulator dhe nuk regjistrohen në asnjë vend, ka persona që vizitohen në për spitalet private në Shqipëri dhe nuk janë të regjistruara në asnjë vend, ka persona që dyshohen ose suspektohen në shërbim ambulator dhe shkojnë dhe jashtë, pra ka dhe më shumë raste. Mjekët bëjnë të ditur se shtimi i numrave të nishanave në trup mund të jetë një tregues për kancerin e lëkurës. Ata këshillojnë qytetarët që të mos përdorin kremra mbrojtës kur e ekspozohen ndaj diellit dhe sidomos në stinën e verës. Melanoma, që është kancer më i rrezikshëm, nëse kapet në fazat e hershme është 99% i shërueshëm. Qëse në 90% të rasteve ose 2/3 thon statistikisht shkaktohet nga rrezatimi diellor dhe këtë pjesë të ambientit neve jemi në gjendje që ta prevenojmë, ta parandalojmë, atëherë është një rregull i thjeshtë, gjithë bota ka guideline-et e veta ose më thon shqip rregullat e saj për të mbrojtur nga dielli. Nuk duhet dal në mesditë në diellin që është më të rrezikshëm, që është ora 10 me 4, disa e kanë 11 me 4. Duhet përdorur krema mbrojtës me SPF mbi 15 dhe mbi 20 faktorin mbrojtës. Dermatologët shprehen se ende nuk është bërë një studim që të japë shifra të sakta për sa i përket rasteve të personave të prekur nga llojet e kancerit të lëkurës në vendin tonë.